A tu te promovimi, pastaj do të shumë me pas kujdes. Shumë me pas kujdes. Kisha prom një bised me disa dashamir, gjëmat gjamis, këtom dashamir, vlazën, ri, në bazë javore me ta, edhe ju thash me stjerash, pedin, parmram ka qenë një finale në basketbol, Trepçaj ka fitu kupën, Urime aty në falemderet, po më nëjës, po duhet të gjumë po ashtu imen. Ose fitore për Gjermi Trovicën. Jo, adin që ka është puna. Shumë mirë është kur luhet, edhe shumë mirë është kur fitohet. Mu po më pengon shumë qaj tifoz lëko që po bëhet, i cili po shkakton plagë. Po thua se që do ndeshja, po më ndetë problemet. Hajmë ti, ke po sa urehen, e ke po sa shahen, ka ardhë puna me tregista, me kësi ofendime që shqiptare, s'ka qysh mja bo vla. Gjona tranda, po pëtan edhe unë ju thash, sporti është i lejum në islam. Diri sa është i lejum me umarë me to, është i lejum edhe me ekshyrë. A mu me utranu mas saj, tani me utranu dhe mas gjonave të lejume, bëhet problem. Po këthejmi ta shte pytja jote, se nuk, dhe më thonë, me promovu, qëka dënë me promovu ti? Nëse është një artist, qëfar e ta? Këngtar, aktor, sportist, qëka do qoftë? Edhe aj e ka një vlerë, e ka një vlerë. Sprish punë mja promovu qatë vlerë. Namazin e ti, bamirësin e ti, në dërshmërin e ti. Po me promovu si tansi, tani kemi ja promovu edhe disa antivlera. Që mundet me i pas. Që mundet me i pas, bravo. Edhe i kemi realisht, po vrejt. E tash këtu, shumë njerëz nuk po din me i bot dalimet fatkesisht. Hoxhallart nuk besoj që e bojnë me qëllim, asë nuk e bojnë njërë të orkestrume, të organizume, po nga njëherë bohen, si me thonë, objekt i fushatave të ndryshme. Musu abit se edhe Hoxhallart i në bodë dhe farë artista, shtash. Po menoj si qdo njëri me ndikim, si qdo influencer, e ki parasysh. Thot, i kam kash ndjekës në Facebook, kash ndjekës në Instagram, realisht edhe t'ju bane. Po, në fakt shkoni baraz me disa aktorë, me disa njës cilët një... Fatë këtësisht, se kjo e ka dhe atë pjesën, e ka dhe atë malkimin e vetë. Po du me thonë tash, edhe ata, po kanë nga njëherë, si me thonë, dëshirë ose ga dishmëri, hajtë se me filan hoxën, që edhe kjo është i famshëm, edhe njënë i famshëm, e të bojmë një farë famet përbashkë, ose kështu me ratë. Fundja fama, mundet me konë shumë e damshme nëse ti nuk e menaxhon. Ma dje nëse ti nuk e synon, ajo është e mirë. Do thonë ti, po bon punë, punoni, se Allahu ka me e pa punën e ju. E po pse kanë me e pa dhe besimtartë, unë nuk e synova, po alhamdulillah, fadlullah, a më du të me eruj, se prej kësajt fundit jemi shumë në rezik. Edhe po ta them edhe një gja, se shpesh herë në trajtimin e temave të ndryshme, pa dyshim që ka qasja, këndvështrimi. Dhe thonë, e ban një, si kur, pëdin, unë edhe ti tash, ti eshe numrin 9, unë eshe numrin 6, të dy të kena mirë, po këndvështrimi është aji cilin a ban kas të ndryshan. Njëherë i thash një mikot, kështu, për një artist, e këshim një vlerësim pak si kundërthanës, unë edhe aji ndryshe. Edhe i thash një moment sa këtu, më thash, a e din pëse e kemi këtë dalem, unë e ti, thapse, thash për arsye se, unë e thash e shoh ate si artist që falet, ndërsa ti e shoh si musliman që e bën atë artë. Me quajt artë, me qëllim s'po përmendim me çka merret, për mos me e qitë në pa. Edhe për një mend është ky dallim ne. Nëse e shoh një njeri, kushdo qoftë, edhe ti dëgjon se filoni pas ka fillu mu falë, a gëzohesh? Po, gëzohesh. E tash, qaj namaz, me lejnë Allah të fuqi pjotë, ka me ndiku që a njëri me u gëdhend, ama më sahabit, edhe ti edhe onë e kemi pas shumë kolaj me hynë islam edhe me u mundu me hynë islam në tansi. Ka disa njerës që hymja e tynë në islam i kanë 100 halka edhe 100 zingjirë jenë të lidhën që nuk e kanë letë me i shkëput kanë jo kanë jo. Që këna pas na, letë? Na e këna pas letë, po. Po dhe që këna pas na letë, dikushin nuk e ka. Po sa qëresht nëse prej pozicionit famës i bjen me hynë islam, për një mendi duhet një luftë, s'po du me arsuetu asë një anin, me thonë edhe po falet edhe po bënë kështo, larga saj. Ama për me e kuptu pak pozicionin e ti, edhe fundja
me gjithë gabimet që i kanë, të gjithë njerëzit pa prej ashtim, jo vetëm njerëzit e famshëm, vlasni tonja, edhe mundohemi me i trajtu ashtu që është mas mirë, me korekci dhe me dashamirësi, tash pse ata janë të famshëm, s'kan faj. Po edhe na, do më thonë, nëse tregojmë respekt për të gjithë, prap jemi në regull, a nëse fillojmë, nëse respektin tonë e determinon fama ose gjendja e dikujt, atër s'ka dyshim se kjo shkakton deformime.